Prej 6 ditësh vjojnë kërkimet për gjetjen e 29 vjeçarit Ardit Beshiri nga fshati Shëngjuni Klosi që dyshohet se humbi jetën, teksa po punonte me një mjet eskavator në një stogrëre pra një fabrike për punimi kromi në qafë Burrel. Prefekti i Qarkut Dibër Nexhbedin Shehu tha se kërkimet po vjojnë, teksa grupe në teren janë përfshirë dhe forcat e sigurisë së Kosovës, të cilat janë bashkangjitur operacionit ditën e mërkurë, si dhe shumë banor të zonës së Klosit. Nga ana tjetër, prefekti Shehu tha se kërkimet janë përqendruar në disa pika, ku janë gjetur pjesë të eskavatorit dhe të rrobave që dyshohet të jenë të 29 vjeçarit Ardit Beshiri. Sot në teren janë 20 forca nga batalioni i ushtarak i Burrelit, janë 6 të gjenjës, janë 3 polici ushtarake, janë 10 forca speciale të aksemit, po kështu edhe 10 forca speciale të specializuar për kërkimet tilla nga Kosova. Janë po kështu janë rreth 30 vullnetar nga bashkia dhe minjerat për rreth, janë gati mbi 70 njerëz që vazhdojnë kërkimin, ndërkohë janë edhe 2 eskavatorë që kanë arritë futën në shtratin e lumit dhe po gërmojnë dhe po kërkojnë me aparatura edhe 200 të specializuar për gjetje trupash që janë në rënoj apo në rër. Shpresojmë pas disa rezultate të pjeshme që patëm dje që u gjetën disa rroba të rroba mendojmë që janë të ndirit, po kërkojmë edhe sot për gjetjen. Aksionet do vazhdojnë deri në gjetjen e të ndirit. Tash kush eskavatorin se ka montu, gjinden copa hekuri, kuptohet se sa e fuqishme ka qenë goditja që ka dhënë aksidenti, çarje digës, janë gjetur pjesë të eskavatorit, po këtë eskavatorit së gjetse. Nuk po kërkojmë eskavatorin, po kërkojmë trupin e punëtorit. Po janë gjetë pjesë të eskavatorit që nga ditë e parë. Po gjendën pjesë metalike dhe sot, nga komunikimi që kemi në teren. Vëmendja është maksimale nga gjithë forcat, pra prej 6 ditësh, ditë të para ka qenë 200-300 vetë, sot është fokusuar operacioni në 2-3 zona ku janë gjetur rroba, edhe po kërkojmë për gjetë trupin e të ndirit. Ato vazhdojnë bashkë me aksemin, me forcat e gjenjës, aparaturat që kanë ato, aparaturat tona që po skanojnë në zonën tokën. Le shpresojmë të kemi rezultat shpejt se janë gjithë të njerëz janë ndalur atje. Kuptohet edhe dhimbja e familjarëve dhe të afërme është e madhe. Ngjarja e rënë ndodhi të shtunën e 3 majit, teksa 29 vjeçari Ardit Beshiri ka qenë duke punuar në zonën ku depozitoheshin mbetjet e gurta që dilnin nga përpunimi i mineralit të kromit. Ende nuk dihen shkaqet, ndërsa dyshohet se një nga rezervuaret e ujit ka shpërthyer, duke e rrëmbyer të riun bashkë me mjetin eskavator.